Krejt si Dragan ai. Unë nuk e di njerëz të a e kanë idenë mas pari kush është Dragana, ose pse, do më thonë, për një konflikti që kena pas një debatit unë edhe Labinot Rexha, kum ka thonë Dragana, a e ka pas, nuk e di pse e ka pas ato, po unë nuk jam një ofendu në as pak, po që më ka nxjerr për kontrollës më ka nxjerr. Ajo Qëllimit ja ka arrit. Ajo qëllimit ja ka arrit. Ama është ky koment që mu nuk më bën përshtypje me të vërtetë, se mas bigut më kanë shkru plot. Dragana, krejti Dragana, edhe nuk e di. A ke fol me Labinot Rexhën, se koqa e kjo ke shkru banorët, me sa kuptum? Me Labinot Rexhën po, kam fol, por pres prej ti që më detyrohet një falje. Më detyrohet një falje edhe pastaj besoj që raporti jon nuk do t'jetë mas mirë të në botë, po spaku një komunikim normal mund ta kemi mes veti. Të reja ka e si... Ah, shumë po rezaton diçka, të reja ka e si e tu na tregu. A pe merr këtë koment mas bigut ajo? Jo, është komenti i parë që e mora që po rezatoj, se këtë më kanë thonë shumë e shnoshje do këm big. Kështu që tash po nina mirë që po Nuk rezatoj. pajtona me ata që kanë thonë. Të reja nuk ka kur gjo, nështë që unë po nina mirë që jam single edhe nështë për që ata po rezatoj.